E veçuar për mjekpritjen e ngrohtë, Shqipëria turistike vijon të tërheqë vizitor të shumtë. Në rrugët e kryeqytetit ndeshësh nga dome e grupe turistësh, disa të udhëhequr nga guida që u rrëfejnë atraksionet e Tiranës në këto ditë nxehtë gushti. Në zonën e pedonale se e frekuentuar në çdo orë të ditës për shkak të pozicionit në zemër të qytetit, pranë kalas dhe ministrive, një grup turistësh u surprizua nga takimi në rrugë me ministrin e brëndshëm Taulant Balla. Nuk është rasti i vetëm që ministri zgjedh të uroj personalisht mirëseardhjen turistëve në vendin tonë. Në këtë takim të ngrohtë zhvilluar në gjuhën angleze, Balla zbuloi se turistët vinë nga Spanja, teksa ka shuar kuriozitetin e tyre për preardhjen e emrit Taulant. We have an Albanian playing with Espanol. His name is Kedi Bar. What's your name? El nombre. Taulant. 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 Balla. This name comes from one of the oldest tribes that were living in this part. It was very nice meeting you. Ministria e Brendshme është angazhuar në këtë sezon turistik për garantimin e rendit dhe sigurisë, si dhe krijimin e lehtësirave në lëvizjen e udhëtarëve, siç ishte dhe nisma për shpërndarjen e ujit të pishëm, ndërsa përballeshin me trafik të rënduar dhe temperaturat e larta.